fotosinta sintetizojnë glukozën nga dioksidi I karbonit dhe uji, duke përdorur energjinë e diellit. Reaktantët për këtë proces absorbohen nga retina, uji nga toka dhe dioksidi karbonit nga ajri. Pigmenti I qelbër në gjethe, klorofili, shndron energjinë diellore në një energji të dobishme biologjike si karburant për sintezën e glukozës. I tëtë procesi është shumë ndërlikuar dhe lajmërohet në shumë etapa. Ajo njihet ndryshe si fotosinteza. Thank you.